Në dyqanin e fruta perimeve. Një burrë hyri në një minimarket. Pasi e përshëndeti shitësin e pyeti: "Sa kushton një kilogram banane?" 6 rial, iu përgjigj shitësi. Po një kilogram mollë? 10 rial, tha shitësi. Në atë çast, në minimarket hyn një grua. Shitësi e njihte atë sepse ajo jetonte në lagjen e tij. Ajo i tha shitësit, dua të blej një kilogram banane, sa kushton? Ai i tha, 3 rial. Po mollët, 5 rial. Ajo tha, Elhamdulillah, paratë për të blerë këto i kam. Kur dëgjoi çmimet që i tha asaj gruas, burri që hyri në fillim e shikoi shitësin me inat dhe deshi të sillet ashpër me të. Por shitësi e kuptoi dhe ia bëri me shenjë që të mos flasë. Gruaja i mori bananet dhe mollët dhe u largua e gëzuar duke thënë: "Fëmijët e mi do të kënaqen duke i ngrënë këto dhe falënderoj Allahun." Fjalët e saj i dëgjoi shitësi dhe blerësi. Kur gruaja u largua, shitësi i tha blerësit: "Betohem në Allahun se nuk të mashtrova kur të tregova çmimin e bananeve dhe të mollëve. Ajo grua që ishte këtu, ka katër fëmijë jetimë dhe nuk pranon ta ndihmojë askush. Sa herë që kam dashur ta ndihmoj, ajo nuk ka pranuar. Mendova se si ta ndihmoj dhe nuk gjeta veçse t'ia shes më lirë ushqimet, zarzavatet dhe frutat. Me këtë metodë dua ta bëj atë që të ndiejë se nuk ka nevojë për askënd. Unë dëshiroj të bëj mirë dhe më pëlqen kjo tregti me Allahun, duke e gëzuar atë grua e të tjerë nevojtarë si ajo. Më pas, shitësi tha, kjo grua vjen një herë në javë në dyqanin tim. Betohem në Allahun se në ditën që vjen ajo, unë fitoj më shumë se ditët e tjera, sepse unë e ndihmoj atë dhe e gëzoj për hir të Allahut. Kur dëgjoi fjalët e shitësit, blerësit i lotuan sytë dhe e puthi në kokë shitësin për këtë veprim të tij. Një proverb thotë, si të bësh, do të të bëhet. Kjo proverb nuk është se përdoret vetëm për hakmarrje, por edhe kur i heq sikletin dikujt, ia largon vështirësinë dhe e gëzon. Do të vijë një ditë që ajo e mirë që bën do të të kthehet e shumëfishuar inshallah. Në përmbushjen e nevojave të nevojtarëve, ka një kënaqësi të cilën nuk e njeh vetëm ai që e vepron atë. Imam Hysejni, paqja qoftë mbi të, ka thënë: Dijeni se nevoja e njerëzve për ju është një mirësi e Allahut ndaj jush. Allahu na i lehtësoftë vështirësitë.